Serialin e mundësuan Qendra Tregtare VM Center, ndërmarrja Lesna Preshev. Një vakt, kur gjem ta në shkojshin në ushtri, ishte piklim e madh. Por, edhe mburje, se pa kur i ushtrin, nuk t'jepshin nuse. Nuk të kan logarit burbile. As qaj s't'kan lorë me qit në për oda. Se fjallin me marë, as që ka ardhën shpreje, bilim. Pas ju këtheshe pi ushtris, thoshin, e tash gjalli u bo bur. Hajde, sa ma shpejt mi a gjetë nusën e me martu. A thu, pse? Po, kim su shumë në ushtri. Ajo shpia a keqe. Tu ka dokë si palat. Ani, kur ja kim majtë si mangup, t'kan shti me brush dhonve, mi lajt vecejet. Edhe skleka, t'kan shti me bo derin mëngjes. Po, ma e kje që o konë me që me rrujt malin, s'ki guzu as cigare me kallë, se t'u ka do gaca. E nëse rasisht t'kam pa t'u pi cigare, ose gacën e kam pa, këtë dhurat e kje pas. Pleqt e kanë ditë se kur t'kthesh pi ushtris, ta man burë kthesh. Po tash, që shkartë koha, kuku, kuku, kuku. S'po kam faj, plet që po thonë, biro, se ki kryu ushtrien. Por qëtë, si a di rendin bornis, edhe shpijes. Por qëka është ma interesant, edhe plaka të thonë kështu. Ja, bon, bon. Ja, mi rez, bon, grace. Se? Se kryen dhunë për mi gra. A di shka bon? I mon i gruës në shtoga, da shdi e në dashmo. Pse? Se sot, rinia, Qohat pi gjumit kur doje, mas dyve, sigurisht. Se din qka është mu qunë 5 ose në 6 mëngjes. Po me bo mu qunë, ka dhe një problem ati, garant për vece. Ose ma mirë me thonë, shumica trive, në 6 mëngjes bin me fletë. Kur krejt bota qohat me punu, na ja rasmi gjumë. Tani, thojmë s'po ka pare, normal. Bile asë nuk kemi me pasë në dënjerë. A di, kur qohemi në 5 ose 6 mëngjes? Vetëm atër kur kemi me shku në shëtitje ose ekskurzion. Tëne, po thojmë Gjermani. O, të ata është dita ditë, nata natë, edhe puna punë. Ata punojnë katetorë, e jo si na punojmë kishe, lodhë mu pa bo asë një punë heqë. Po këthena të ushtria dhe njerë. E, ngoni tash. Në ushtri, gjumin haroje. Veç një allarë. As qizë më të su një gjenë ku i ki. Një në kom, një të dera që. Kurse sot, me bova ki me që gjallin pi gjumit baba, kejt njerëzit thonë ko ka trenu. Edhe mja hek jerganin. Aj, gaj, lese ka. Me bova ki, me rok losin, me njerë që jesin gazetë. Krejt sajtët VIP të bojnë, a Facebooki gukëson pi komenteve. Dikush
të shanë, dikush të livdonë. Kjo është vendi jo. Po edhe ata s'kam faj. Shka me bo deri në gjarë saba. Ha, kalëzëm, shka me bo. Mora duhet më marrë me dishka. E si pas juve, shka i thonë kësaj pune? Mire njonin, e mshoj qetrit. Atëherë, shka pa du me thonë. Ata që e kanë shpik orën, edhe ata qetë që e kanë shpik kalendarin. Po më doke se budal nuk ju në kone dhe ata. Princip, princip. Princip për shka? Valla, unë e kom princip pa e pi një makijato, as sytë se një qeli. Se me ponu, asë një nisi, po me një vakt, a thume, shka i kanë qelë sytë? Krejt kjo bëhet me vullnet e pa veset këqia. Ose kryet është të mlimë sot. Së jo mirë dishka, asë një punë së ne bëjheq. E na, kemi mri atë shumë sa e mi bo ma italian se italiant. Për fund, princip, vendos mëri, si dush me mëri dishka, me arrit njetë. Se, i kom dëgju me vesht e mi do plet që thojnë, e kiqit në shint Japanit. Se, a Japani, tap, tap i qele, i pshene sytë, robotin të maron, aty për aty, e plus me folë, gjuhën e di ma mirë se na. Bardhëzi është jeta. Ti vendos se ka me anu. Serialin e mundësuan Qendra Tregtare VM Center, ndërmarrja Lesna Preshev.